Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabul Ezkari, kemi arte tema e zikrit. Me thani mbarum shumë ibadete, shumë sjelljet mira na mësoi imam Nevevijiu. Tash vim te kitapi i dhikrit, se si duhet bëjmë dhikër. Kapitulli, thom kapitulli, vëllimi i 6 xhemat. Bas kësaj, vëllimi i 7 kishte disa faqe, e ne mbaron Riyadu Salihini. Me gjithë komentim o xhemat, mund tim një histori, se di, a ka një YouTube të flas dhe një hoq me komentim të aketës Riyadu Salihini. Se këshu Riyadu Salihini a keni plotë. Plot ka, vërtet, e ne ka bota arabe, e ne në Turqi. Është një liber shumë i famshëm. Besoj se dhe këtu hoxhallar që e kanë lezu. Mirë po, ashtu mu dha, prej ditën e parë, thash besim me koment lezoje, se ka bereqet, vërtet e shifni edhe juve. Dalin komentimet bukra, që nuk në kishku as njëherë në dërmend. Mirë po, para prakisht, si thot pejgamberi a.s. afrohet një muaj i madh, një muaj i shenjtë, muaj i bekuar i Ramazanit, që do të thot Allah na e pranoj një lutje që e banëm në filim të muaj të Recep, apo? Amin. Mshile si ndushat, e ne juve më ufraje ka qafa e ne. Po, më dalin YouTube gjifolin ato se kitë dinjaja da mare vesh. Si me në ngjau kitë dinjaja ne, apo, që lo mos. Hajde dosh. Aleikum selam. Çka tham? Afrohet muaj i shenjt i Ramazanit. E do flasim pak një 2-3 fjalë për atë, edhe pse kemi ngjuar shumë derse. Unë do vazhdoj dersin e Imam Neveviut, mirë po, një 2-3 fjalë vërtet e meriton që të na freskohet pak zemra me një gëzim se vjen muaj i shenjt i Ramazanit. Çdo musliman e ndjen atë kënaqësi apo vjen mubareki. Me shiku vetëm me logjik. Hiç pa iman, pa din, pa ndjenja, dhe duhet se të mërzitemi. A, be, kush dhe raje unë që njën në kësham. Interesant, me një fjalë në loth, në maltreton, ama ne edu. Që kjo imani, gjemat? Që kjo imani? Hajde. Për qatë mundohemi të ndjem kënaqësi Ramazanit, moja bëjmë helm janë i qetrit se në këtë dynja Allah neve me lidhje me raporte na ka dërgua, po nuk kemi mundësi tjetojmë vetë dëkund me një qosh dynja se ne mokina lidhje me asë njanin. Po, jemi vla e motër, bure grua, bab e birë, ek shumë e radhë. Prandaj, një Ramazan e kemi, një herë në vjetë na vjenë, njani qetrit mos ja bëjmë helm Ramazanin, sidomos punëdhënës punëtorë. Nervos, njeri bëhet ma shumë në pun. Moja gërdit njerit Ramazanin. Moja gërdit palës Macedonin. Këtë derse kom përment. Një vla këtu, se di janë këto. Në ka të thanë se një Macedone kanë pas punëtor, koleg, punë dhansi, shefi, shumë nervos bëhesh kanë Ramazan. Ai Macedoni thot, lele, vjen Ramazani, ta shkush da duroj e shefin. Në vend që ti tregojsh një sjellje të bukur, mos valdi bëhet mendja të bëhet musliman, e në 1% nëse e ka pas aty dhe një mendim të bëhet musliman, të jene qatja kesh duk. Me çka? Se s'ke pi një cigare. Pa, the qafën be, shko be mbytu be, shko hyn gjenem kalu sa dur cigare ki e opalaq pa pare aty. Mbarja e madhe gjemat, për një cigare, eftof ish njerin për dinit të Allahot. Për një cigare ja bësh njerëzve shpis, a, erth Ramazani kush da duroj është e burin. Kush da duroj e babën, kush da duroj e gjyshin, apo? Varsisht, qëfar pozitet ka falë, dhe kush të kush da duroj e nanën, se apo, këndin nëse amësua jo të jetë nervozë në shpi. Sa ashtu na ka falë Allah nga mëshira e vete, me një shpi ku buri është nervoz, gruja është shumë e butë. Ose anasjeltës, nëse gruja o pak asi, buri bëhet ma i butë. Mirë, aman, mos tja bëjmë bajat një një qetrit, një Ramazan e kemi, është ibadet gjemat. Pin saban, njën në kësham quet ibadet, mos ja prish njerit zemrën, tu bo ibadet, se ma pa edhe ne bo na pishman, apo nuk du të mvim basin djen janë zemrë, kur dhe shof një di veta para gjamiz, zihen copa bojnë, shkumojnë ka gjoja, pse?
Kito një cigare gjemat, një kafe, qash nuk ka hatër Allahu Gjelle Gjelalu. Sa një malboro s'ka e, subhanallah, sa një espresso. Fërçat duhet me i mendu, pak ma thellë të punë. Unë për kë agjëroj, nëse që këtë mentalitet nuk e ndrym, nëse e shojmë si barë, si obligim, vajnë Ramazani, kotë. Kjo nuk o punë o gjemat. Njerim punë shkon me gajle, au, erthe hanë ashtë e dëzgjone, shtatë saba. Kësaj, kjo ka një tolerim. Te ibadeti nuk mund e këshu tjetë be. Ibadet o kjo be. Allahu ta ka bo farz, duhet me knaci ta pranëm. Ala ra, si vel ajnë, thujnë arabët. Gjdo urdhëri Allahu të shimë mirë se ardhur për neve. Ma pa, a du shumë të bësh krivinat, hikish nga urdhërat e Allahu, hikbet e mystehabet të sunetet. Për shembul, mbas Ramazanit është sunet 6 ditë të agjërim nga muaj që vjen Bajrami, apo? Atë nëse nuk dush mos e agjëro, thuj asaj, au be, ato 6 ditë kush di agjëro, e si agjëroj ma mire, ne? Kërkujt kur gjo? Ama Ramazanin, mos e mendojmë këshu, au vejnë Ramazani kush dhe mbaje. Mos një gjemase, vallahi dëshkojmë pa iman botën qeter frigem, e ne dëquditemi. Tu të ne përmendin këto muabete. Ka pas një njerë shumë nervos. Ene, ka ashtu interesante, as kush nuk i përzijet, a ju përzijet njerëzve, shu të zijet, ta qese atë keqin. Kishë mulla Jakupi si thoshtë, ki është, a i shejtan i zgjidhët, që është a i hadithi, apo lidhen shejtanet, ki a zgjidh. Ene, rika para diqanit vetën e qëllon, trit, ambajnë, as mbajnë, shefështë e ba, njeri, apo vetën pozitën e Allah, të stakfirullah. Ene, ki, majrë mbajnë, ki qërë, tepses mbajsh, e një dit, e ndalën njanin. E thotë, pse vesë mbajsh Ramazan? E ne i thket, ma që donisht i folën. Thonë, njëmë krishterë, thotë, unë e se kom fartë. E shife që, ku të zeshara ngortë, shkon dini imani tash. Are you ready? Një, di, tre, që, shifë shka i ka thonë, tja di shvlerën fejës tante. Do me thonë, kitat nervos, që e ke mbleth, nuk e ke pas ndaj agjërimit, ndaj të, e ke pas kundër Allahu Xhelle Xhelalu. Njësat kara në gjuhë një ditë. E ta shka dhe bohen gjitha të njerës që i ka ke maltretu në djenjat e në nervat, tu bo ato i badet, a me ndërë se qardët jesën këtë bot, një dit del nga gjuha jo që jem qefim në zemër. Ama Allahu Teala në thotë, vema tu khfi suduruhum ekber, njëherë del nga gjuha, kush e di që kam banaj në zemër, kush e di sa e shanë Allahun Gjelle Gjelalu, pse be ma bone këtë farsë? Se unë tash dhe kisha pi cigare, më vajnë bareve, gruja dëmshofe, muhala dëmshofe, imami dëmshofe. Pa shkoatem tualet, ama që gruja dhe jetë apastruje tualetin dhe vajera cigare, apo, e ne atësën e bëjsh? Do me thanë ti, me Allah unë paske problem. Ani nëse kemi kësi njerës nervos të afërm, të vasqarujmë se o loqë, ti nuk kje problem as me mu, as me kujshin, as me puntorin, as me imamin, as me mjezinin. Te paske puntor me Allahun Gjelle Gjelalu. Te i urejsh Allahun, se një adurejsh një obligim Allahut. Pse mund vjen knaci? Allahu me than 78 orë besimirionët dëribe, obligim e kam, obligim nga Allahu është knaci, o, knaci. Obligim e kemi ne që këto derë se ti mbajmë, daj Allahut e kom obligim. Muallim jesë si gjamis, jom që këto e këndova sot, hajde shkojmë shpi, e në unë dhe kisha shkojmë shpi, apo? A më obligim dhe Allahut është, unë këtë me knaci e bëj, ju me knaci veni këtu, ju e kishit obligim jacen të falni, apo? Nuk e kishit obligim të veni këtu, parimisht. Ama duhet më bëhet një dërsh, duhet më gjallet pak islami, këto duhet me gjithë knaci i ti bëj, më gjemat. Për qatë, aman, ti ndrojmë më këto bindje, ti ndrojmë se sa Ramazan e në kalun, tu shku vesh ma keq bëhet, tu shku vesh në ashtohen njerës që, i kap kriza, se kita është dëritet, e ka pa gjyshin e vetë ashtu, e në dëbojt e në kia ashtu mapa. Zotin arrujtu. Kur thom ki, jo, ki është evlat, mashallah, altan. Namam, mapa edhe një problem tjetër. Jo rasisht zhemat unë në gjami, kur mbajmë derse për Ramazan, formaliteti ma i matë ndi njo. Këtë gjemati, në kafe. Hoxha hynë me qita apë, ke marrë shënime, qka që kështë e dëkazysh para qabes ders, apo para 2 milion muslimanve, e ne hysh, vesh një 3 pleç, që asë në kafe nuk i pranojnë më, asë nuset nuk e durojnë shpi, një 3 pleç që aty që se ne mbajnë abdesin. E në të hipish në qërësi, duhet kalzysh ders, pa nuk kalet bë motori be gjemat, nuk nisë në hoxha, së në filon kalzoj ders, pa pa që kështu musliman tri që e dun këtë din, pa nuk i hipet be hoxhës të vole. Vallaj nuk ipet, a shif këtu sa mirë, apo, e në mes e përgati, sa i rëko marë,
kom thënë gjeman falni, kom ka një zanët pak Ismund, pak Stambol, komar, gjesë sot, sa erë kam dali pa përgatitët, kur e shofish, prap, qaj ders një sat, abo, po kush e lishon këtë bereqet, Allahu se syt me sinceritet, shikojnë, a qelë shpirti zemra, e ne hoqës e i petë folje. Të ne, kur gjans ka në ato derse, me mu dhanë mu mundësia, e msheli kitu. Hiç s'ka, ama nëse ders nuk ka, as të ravaja s'ka, falnin kafe aqe. Falnin kafe aqe të ravaj. Qka dhe bëhet hali? E une, qato derse, e nepse formalitet, e nepse shumë zorë shkon ajo pun, s'ka hiç as pak respekt aty, kitë hymë të uthi rezani, që do thot të usos derse, lezoj ilmi hal gjemat. Ilmi hal, morat mësoj më gjemat, morat të adim, qka në prish agjerimin, qka s'në prish agjerimin, dëshkojmë botën qeter, s'kena agjeru, e kena prish për kote e kote. Nuk thom se dhe shahim i di upim se vapet. Nuk, halis mund të të ndodhe. Dhe vjelish, dhe me ndosh se të shprish agjerimi, se ashtua për hap mua beti, su i dvelish prejshet. Kush të tha, ku e ledzum ne këtë, nuk prishet. Kjo një aspekt, mund të ndodhin e në 100,000 qera, tama? Kshu duhet gjema, tama? Se dhe vje puna, një hadith transmitohet edhe në përderë se këtu, e kemi përmen që mu më kalan shumë për shtypje, e ne mundohem këtë të shfrydzoj për tri ton. Botën qeter, kur dhjapim logari dhe vje një gjalliri, me lajqet e nga rendin, ta refin, pejgamberi a.s. thot, prej para dhe prej mbas i bin, me lajqet. Edhe i vrapon, tu pislu, ja Rasul Allah, shpëtom, Allah më salli a.s.a. Muhammed. Pejgamberi Islam këtë se ne duron, një musliman të shofe, se i kërkon me lene Allahut ndim, pejgamberit a.s. botën qëtër, që dhe thot, ajo shefat, a i sënduron pejgamberi on s.a.s. Atër mundohet të shpëtoj atë gjaltëri, dhe merë në krahët e veta, me laj që e thunë, ja Rasul Allah, urdhri repti Allahut është dhe lishësh këtë gjaldë dhe ndëshkëm. Pse, qka ka bo? Qka ka bo gjemat? Nuk ka agjeru, nuk ka agjeru, a hiç nuk ka agjeru, ka mendu se ka agjeru, s'ja ka dhanë hakin agjerimit. Hasmi i këti gjali tri është, Ramazani s'ke të drejt t'i bëj shefat. Pejgamberi Islam i heq durët, thotë më falë, ama haki Ramazanit është i madhë, sën të ndihmoj as une dhe e marin me lajqeta. Ki gjali ri ka mbajt, ama ka mendu se ka mbajt që madhë. Tama. Tri duhet të adin edhe një mesele qeter, se duhet t'i rujmë sytë shumë ma shumë në Ramazan, duhet me telefona ma pak me umar, se shejtan ka të mashtron, të shkon kota gjerimi, e në mbesish, si thot pejgamberi Islam, vetëm me etje, e në me unë ti... Tamam, mirë, tash do flasim pak për çështjet pozitive, Ramazanin kush e pret me gjithë qef si e bëjmë neve, pejgamberi Islam tregohet se ka artë një hadith, një rivajet, thot, kush e pret bile me gëzim pejgamberi atë Ramazanin, i fshien gjunahet hala para se me hyrë Ramazani. Tamam, ne t'jemi nga këto. Mirë, tash dhe vazhdojmë me dersin e Imam Neveviut, Riyadu Salihin, që ishte tema e dhikrit. Allahu Teala në Kur'an thot, Wele dhikrullahi ekber, Surja Ankebut, ajeti 45. Vërtet, janë i betohet Allahu se dhikri i Allahut është puna më e madhe. Do me thamë, përmendja e Allahut. Po ashtu Allahu Teala thot, u edhkuruni edhkurkum. Më përmendni mua, që edhe une, t'ju përmendi juve. Dhe treta, u edhkur rabbe kefi nefsik, përmende zotin tant, rabbin tant, në shpirtin tant brenda. Si, të darruan, të ju jalvardis, të ju lut me të madhe, u e khi feten dhe të ju friksu ati, u e du në lgjeri dhe pazë të lartë, minë el kaul, kur bil guduvi vel asal, e në saba, e në nakësham, do me thonë edhe nakësham, edhe në saba, u e la te kun, minë el gafilin dhe mos u bëjnë nga gafilët. Imam Neveviu tash e merë fjallën, thot dhikri, kadi khani thot, dhikri ndahet në dy grupe, një dhikër, që është ma e madhja, non stop me fikër, me mend dhe me zemër, ta mendojsh Allahun dhe madhështin e ati. E dyta, dhikër që atë parën neve na hik, apo gjemat, ne mend i kemi anësh mbanësh, apo ne tash ndoshta që shif një mesaj më gatron këtë mu, telefoni. A e dyta, është ma e rëndësishmja për neve gjemat.
të bësh prap me zemër, ama kur, kur do të kujtohet urdhri edhe ndalesa Allahut. Do me thanë, jemi një pozit që aty Allahut të urdhron diçka të bësh. E ne meni e në zemër takt kujtohet Allahut mu këtu më thotë që këshu duhet veproj. Qashtu do veproj. Kjo dhikri më i madh për neve. Këtë zetën kush e bën mirë, Allah ja bën nasip e natë dhikër tjetër. Non stop me Allahun gjelle gjelaluhun. Ose, talane një pun aty kur Allah thot leat pun. E në kjo përmendje e Allahu gjelle gjelalu. Dhe, nëse, së një den qosh është diçka me shype, asandej askëndej, edhe aty trije me rezerva mos futet në atë pun që këto janë, apo sendet me shype. Që këto tre gjëra, do me thanë, atë që duhet ta zbatojsh, zbatoje, atë që nuk duhet ta zbatojsh, lene, po atë që se dish aty për aty, ta zhema që këto kote fundit shumë parashtrohet kjo pytje, hoxon, Zvicër jetoj, në Gjermani jetoj, aty jetoj, këtu jetoj, me qira jetoj, tash mundet marrë një kuedi kredit të paguj, ma pa të bleni banes, ma blen banka banes, unë t'ja paguj me rata, o gjemat, abe, sa ma shumë t'i hikim këtyne punve, marahat. Hoxha jem thoshte, kur s'dish, qka të veprojsh me një vend? Para me ndoje pejgamberin a.s. qka dë bëjte, që aty sose atë mua bet? Pejgamberi a.s. ka thënë, huth ma safa, wa da ma keder, ose, da ma jeribuke ila ma la jeribuke. Ajo gjë që të shtin ty në shype në dyshim nuk je i sigur të 100% se a është halal kjo pun, ajo lene ba atë pun, lene atë pun, tamam. Po gjo ka do gjallar japin fetfa, betash, ka do elemente shumë të thella aty duhet me i dit në fik, duhet shumë holsisht me hulumtuat mesele tash, qka është ajo muamele i thujnë, apo a dhe jetë me qira, a dhe jetë vetëm me këste të apagujsh, se a i tablen emrin e bankës, ma pati veç i apagujsh, atë jam e njësa përmendet emri bank, hikbe, hik si a i hoqa që ka thanë, më kalo para, ndroje rrugën, se për çka e bëjsh, për çka a gjami dhe ndërtujsh, banes dhe blesh be gjemat, nuk dhe jetojmë 5.000 vjetë këtë dynja, po 20 vjetë këndin qira, e 10 vjetë qira, dhe vdesim, jetojnë 10 vjetë qira, sose këtë problem, apo, ju lutem, një herë e hapish atë rrugën, ma pa kure shofish, o, unë e hoxhoj nejsa me që këtë pun tash, i ke hikit harameve. E ke lanë namazin, do shta zotin arrujt. Tamam. Ndërsa, ta bësh dhikër këshu si e kanë bo shprehi njerëzit, vetëm me gju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, këndim falë shprehe që lonë atë vajzën që kalon, la ilaha illallah, apo, në Turqi përdoret kjo, apo, e shikon, e shikon, e shikon, e ne, ha, Allah je uzoft, e që lomë mas, apo. Allah i tajt uzoft, nuk u desh të shikosh, që, rajme një situat, ku Allah u tala thot, ull një shikimet, ki nuk e ull shikimin e që lomë, nëse kur e dikton se musliman qere pan, atër jumë tek Allah, Allah je uzoft, e që lomë si për gjina, apo që lomë e gjina fjasi, a vesh, e thot, ki dhikër, që bëhet vetëm me gjuh, që s'ka ra halan zemër, asë në mendje nuk e kje Allahun, që mendje azetën akli si pas islamit është në zemër, është dhikri më i dobet, nuk ka shumë e shumë fajde dobi kjo. A e shofim gjemat këtë valla e shofim. Dalish në gjuma, ta qonë duane, qel me to it. E tash une duhet ta zbërthej këta latinisht është kjo, qfar gjuhë është kinezisht, ndo është shqipja e vjetër, kone e ilirve, sen, qel, dhe një burë qel më kujtohet, me to i thom dhe një ilash ka fu ka krajat i dalin flokët, ashtu di shkam kujtojnë. A, qeli me të të uhid do i ka those, as me që nuk duhet të thujmë, qeli me të të uhid, 70.000 herë njavët e thujnë la ilahe illallahin, ama nuk e din se e kam në qeli me të të uhid. E tash, që këshu si thot ki djetar? Në me thanë, vetëm dhikër me gjuh, kush e di si e ka bëhat dhikër? Tu e qëllu serialin, apo, tes pa i ndorë, gjyshet tona ne i kina pa, ashtu Allah i va falë taksiratet, apo, tes pa i ndorë e ne qëllon televizi, laj, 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 apo. Ata ja gjyshet lajki math, krimi math, munafik lajki math, kjo tes pa i ndorë. Pas ka alama keq, lumë filmi që doj ka ti hike as një sekund, me nejmi ashtu beqemat, hajde. Allah u gjithve na u dhëzoft. Ama duhet për qatë ilmi hajtë lexojmë, qatë që thashtë nëse dush të bëjsh krivina, bënd për shembul
Më dilë në gjami atë natë të falisht, jatësin, hajde. Ama kur të falisht bare namazin, gjibë e kanë, ka ardhë vakti jatësis, ma pa mbas filmi shumë vonë, e plak, apo dhe zanë e gjumi, e ne jatësajnë e në filmin. Si dhe boje, këthejet ka kibla, a televizor ishe i rajnë basë, e qelë dritaren, që të reflektoj e pite dritarja televizori. Po ama kontra ta kalzonë. Ekipa jote e bgol, me ndush se ka angër gol, mërzitesh. Nese, qeshim, ama faktik ishë është meselja për qaj, do zhemat. Pi i badetit, Hazreti Aliut, që ka thamë, prit, lidhem një dyre qatë, namazet i fali. Ma pa heke këtë shpat që më shngull në kam, se kur lidhem në namaz, nuk ndjej kur gja, as dhimbja, as kur gja. Një prej sahabive ish plagos në luftë, së më kujtohet, edhe një mjek erdh, tash duhet për zgjalli. Thikën e ven zjarë temperaturat në altë, duhet tak, t'ja hapin atë vare, t'ja pastrojnë. Hajle, aleikum selam. Doktori thot, kujtoje njeri unë më të dashur. E na i thot, Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Thot, kur dhe kujtojsh, tu e përmentat dhe t'a vëndoja thikë. E na i tu thonë, Muhammed, aj, tak, ja vëndon thikën, edhe nuk ndjen asnjë dhimbje. Ja hek atë plak, apo atë ku e di dhe një plumë që ka i kam betë në brenda dhe një thikë. E tash, pijat i islami, pijat i musliman leki, tu falë namaz, qëllim televizor, futbal, ose ta qëllim serialin. Mirë, kretë është kjo se nuk e kemi dhikrin e Allahut në brenda në zemër. Sigurisht që dietarët e kanë diskutu këtë temë, a me gjithë zemër dhe gjuhë, apo vetëm me zemër dhikri? Thënë, vetëm me lajqet të ngjojnë atë me zemër, du thënë vetëm Allahu të ngjojnë atë me zemër, apo edhe me gjuhë pak vetë kur je, e ne me lajqet të ngjojnë, ka dy mendime, mirë po, ajo e më qefta që të ngjojnë vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu, është më e mira se kalun edhe do hadithe, apo kush më përmend mua në vetmi, do me thënë as me lajqet kur nuk dhe ngjojnë, vetë me zemër që shu, mbyllish sytën e mundosh zemrën të aktivizosh me dhikër, atër Allahu Teala, hajde të elosh pak ma pare, derën t'ja lirëm, hes ma pare. Mirë, ajetin që e lezushim ishte, vele dhikrullahi ekber, Allahu betohet se ta përmendish Allahu në shpuna më e madhe. Mirë, po kjo ka dy forma që mund të kuptohet, apo? Me gjahilin, anës, ka qelë kanal YouTube, TikTok, ku e digji, lezon Kuranin me përkthim, e në kalzon neve për fen islame. Au be, au mbarja madhe. Kalzoni ati se gjyna o koritesh, mbarja madhe, o ti nuk lezysh Kuran, ti lezysh fjalet e një përkthysi. Tash, vele dhikrullahi ekber. Hajt, si dhe përkthim këtë? Dhikrullah, përvendja Allahut është ekberu më e madhja, do me thamë vepra më e madhja. Tash, a unë ta përmendi Allahun, apo Allahut të më përmendi mu? Përmendja e Allahut. Do me thana, besimi ta përmendja Allahun është vepër më e madhe, apo përmendja Allahut? Thënë, Allah i mund të të përmendja, apo? Do me thana, këtu i dafeti a djetë të fajlja të me fuli. Te pa ditë arabish, ku nisesh belosh dëmbytesh? Mo dëmbytesh që është mbyt, gjynafi, e në shumë qersi a i. Ama ndikohen, tri, fmit, vegjel. Zdu të përdori fjalë që jam, a që dhe përdori? Më falë shprej e zdin të mare të aretë. Këtë e thash ma kulturno. Zdin të mare të aret, mu më thot hoxho, po ka do hadithe që s'duhet t'i besëm. Qëllo, qëllo, qëllo. Ta i ku e mësove këtë fjalë hadith, a, te ka dalë. Si ka thanë mula e kupi, apo, e kanë pyrë, ka shku me një vend, a është ajo synet, a kjo synet, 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 e një ka arë diri këtu mula e kupi, e një ka pejtë, o gjallë, a be ka zëmë, ti a je bo synet, për ty synet o qkjo, mu hinë ti ma thellë për synet. Ato, çështje hoxhallarët dhe i diskutojnë, e në vendi asaj nuk o TikTok i asë njëherë, asë YouTube i nuk o, e shifni unë veç, si përfacisht, tak e lishoj blicin, e në heci këndë, apo, ose atë qëtërn me tajmë, si ishte, atë qëtërn e lishoj, va bëj bulut e në heci, apo, nuk banë gjema, të në çështje profesionale, teknike, duhet hoxhave shti dhije, tash si dhe kuptem, e djetarët e mdhe kanë thanë, që i bën Kaimi pas ka thanë, mundesh në dy forma këtë ta përkthesh. Të të përmende ty, Allahu është puna më e madhe. Allah i të të përmende ty, në të paramendojsh. Tash e dush dhe një mbret shumë, e në pse s'ka më mbretër, e në dish se
ka përmend ai ty, e filani. Po Allahu Xhelle Xhelalu të të përmend. Apo? E që ajetin që lezum, apo fedhkuruni, përmendni mua, bëjni dhikër mu, edhe kur, kum edhe une do t'ju përmendi juve. Që kjo është puna ma e madhe? Mund edhe këshu ta kuptojmë, po është edhe qetra, neve ta përmendim Allahun për neve o puna ma e madhe. Do me thanë, tu falë namaz, ti kemi mend se jemi pranit Allahut. Tu bodë një bade qetër që si Ramazani, ta kujtojmë se jemi pranit Allahut. Po edhe kur na vjen mundësaja të bëjmë gjynaf, ta kujtojmë se mund t'jemi në pranit Allahut. Në mund t'jemi, sa glam jemi, apo? Se shkuj. Dhe treta, si mund të kuptohet kja jet, uele dhikrullaj e këber, përmendja Allahut është puna më e madhe, është aqe madhe sa nuk len asë një gjuna në të zemër. Jani ti non stop me përmend Allahun Xhelle Xhelalu. Themi se sot bëne një gjuna, edhe jacin e fale, edhe i more të sprejt, u mërzit e shumë për atë gjuna, në filove, la ilahe illallah, la ilahe illallah, që dhe i përmendim tash disa, thujemnin disa hadithe, e aj dhikër është aqi madhë se përmendish Allahun, një nur i madhë ta kaplon zemrën, nuk len asë një pislek nga gjunafe që i ke përjetu. Mirë, dhe katërta, i bën Tejmia këtë thotë, është ajo përmendje në namaz. E në dy dobijat matë në dhaja njeri ka në namaz. Një, se ruan nga që to pun të këqia, ta shti e fale jacin, e nëse në bësh gjeste palidhje pastaj kur të dalish për jashtë. Apo. Maksimum mund të shkysh me një lokal të paktën ku s'ka raki alkohol, apo? E po hoxhë gjinia qëtër, e po më shko, shko të kafet ku janë vetëm burat, apo? Vetëm burat, edhe ka artë një, a këtu ka ndodhë në Turqi, ta shë mund nga tronë kablat, pi Danimarka, pi Norvegjë, ti që ka to shtetet, ku është e përhapur kjo me ngjyra ngjyra. E në kanart kanë marë raport këtu, një qytet, mduket për këtu e kishin, kanë hy me një kafe, kafe bura, shgurët ku në këtë burë. E në kanë dhanë raport atje se këtu qenë ka shome përhapet, apo, këtë bura, këtë nastallrejnë me burat, apo, sa i mendonë se duhet gjdo lokal këtë bura, grafe, përzim, apo, kure ka pa këtë bura, ka thonë, këto saglom në kanë kaluën e neve. Mua bëjë gjo se në në gjamaj në këto këtë bëra. Mirë, thënë dobit e namazit, kur ta falish namazin ma, fillëshen ti seleksionish lokalet ku dhe dalish. Tash, apo ti e me abdes, e ke faljacin, shokët qënë mesash, inat që që këtu. E në te e me ndojsh vesh njerë ato shishet në bas që i kamera ki që kash. Thu ishtë na, më së më gjanë shkoj. Ku dhe vishtë, hajde këtu në me këtep. Që në gjoders. Dobija e dytë e namazit është se çdo lëvizje, çdo lexim, gjithçka është dhikër përmendje Allahut. E tash automatikisht pse i bën të dyat muslimani në namaz, quhet se dhikri më i madh. Që kështu kur të përmend edhe Allahu, fedhkuruni edhe kurkum, mendimi i parë. Si mundesh të ta kuptojmë, punë matë madhe se të të përmende Allahu nuk ka. E po për të të përmende Allahu, qka duhet bëjmë? Ne ta përmendim Allahun Xhelle Xhelalu. Ajeti qeter, wedhkur rabbe kefi nefsik, përmende Zotin tëndë fi nefsike në shpirtin tëndë. Përmende Zotin tëndë në shpirtin tëndë, nefs, do më thanë brenda. Botën e brendshme përmende. Si, ta dar ruan, tu e lutë shumë, do më thanë, tu qajtë, tu vajtu për mbrenda të bi, u e khife edhe tu ju frikë Allahu Xhelle Xhelaluhu. Pse ka thënë Allahu Teala brenda me veti, tregohet se një grup njerëzish, sa janë bë musliman, beduin kanë qenë, kanë arte pejgamberi alesolatu eslam, dhe kanë thënë, ja Rasulallah, ne erdhëm të pranojmë islamin. Mirë po na trego zotë jonë, a është afër, apo larkë. Nëse larg barem ti bëjmë dua me zë të lartë, na ngjoje. Kohët e para, po se kanë ditë, kjo është problem në akide, kështu të besysh. Po, Allah i ne kom larg. Po afër, ve ne jo afërsi be xhamat, nuk kom me distancë, apo. Nuk kom me distancë, kur themi Allahu Teala është afër. Që pejgamberi alesulatu eslam, ka prit gjevap, Allahu Teala, ja sjell Xhibrilin dhe thot, u idha se eleke ibadi anni, fe inni qarib. Kur të pysin robët e mi,
për mua, do me thënë si Zot, thuaj atyne se une jam afër. Fini qarib, u gjibu, davet e da'i. Une jap gjevab, do me thënë, jap pranoj, i përgjigjem lutjes së lutësit. Kur i dha de'an, kurëm lutet ama. Duhet ti lutesh njerë pa të ta pranoj Allah. Apo? Mirë. Edhe këtu tash, Allahu Teala thot me veti përmende se nuk është dikun të larkë. Ma pa me një hadith tjetër, do sahabe kanë ngrit zërin të e përmend Allahun, pejgamberi aleslami ka thonë, mos e ngreni zanin se Zotit që i luteni nuk është shurdhër, e stakfurullah, apo? Du thonë, ma mirë është me zë të ullet sa të ngjysh ti vetën. Marri shtespajt, kthesh ka kibla, la ilahe illallah, la ilahe illallah, me gjuh, ama jo gjuh të aktivizoje zemrën, apo, nuk YouTube-i atë i qelen, la ilahe illallah, apo. Mirë, bil guduvi vel asal, thosht e pas taj ajeti, sabah akşam, do me thënë, tan ditën kjo e vjen, mundohu tan ditën të përmendish Allah, po si dhe përmendi tan ditën, kur njerëzit, apo janë të zanët, duhet shkojsh në punë, duhet shkojsh, ku edin në market, në pazar, e po, prandaj Allahu Teala, ne i ka bo që këto peskote namazit, në bas namazit do dhikre, qatë parës që thasht, nëse vesh me një pozit që Allahu të urdhron aty diçka bëne, qatë dhe ta qua se e ke përment Allahun. Me një veku duhet hikish, hik për asaj, dhe qua se e ke përment Allahun. Mirë. Tash Fakhrudin e Razi e merë fjallën. Qka do të thot të përmendish në vetën tënde Allahun? Sefte thot, t'ja dish kuptimet atine emrave që ja përmendish Allah. Për shembull, thuish, Subhanallahi wa bihamdihi, që dhe vje hadithi. Duhet të adim që ka të thot Subhanallah, që ka të thot se wa bihamdihi, apo? Ato që i thot gjuha, duhet t'ja dije manajat. Nëse jo gramatikishur me përkthimet, paktën t'ja dije për shka bëhet fjalë, se Allahun e përmendën. Se përndrysh e thot, gjuha që e përmend, në që bën një dhikër, pa e shti në zemër, atës ka hiq fajde, thot Fakhrudin e Razi, sepse ka i gjma të fukahave. Djetarët unanimisht janë në të shkët mendim se një njeri, kur bën shit blerje, shkon me një vend, nuk ja din gjuhën ati vendi. E në, ose gabimi kam su ato fjalë, në vend që të thosë se unë e blej këtë telefon, nuk ja din kuptimin me një gjuhë qeter për shembul, e në përdor fjalë gabim, nuk quhet kjo shit blerje. Njëtësi nuk dhe quhet shit blerja, nuk dhe quhet edhe përmendja Allahut nëse besojsh se atë Allah që e përmendish tuket si njeri. Nëse besojsh se ai Allah ka një fund, baron dhe kund, ose stakfirullah me kamët e prek arshin, shalpin nalt të posh, ka një kufi, aman një arabi ti Allahin nuk jetu e përmend. Mjerë për ty Allahut të udhëtoft në akidet në sahih, të ehlisunetit vel gjematit. Tamam, ose dë besor se Allahu Teala ka hynë trupin e Hazreti Aliut, sa dush vajto këtëse valzo përmenda Allahun, kot, ose si ka do sufi të devjuar, që mendojnë mos e obligime nuk kanë ato, nuk duhet as namaz të falin ama, njavët njerë mbliden me dahire, me kujdi i shpohen, pi para, pi në pas, kujdi pi ka shpohen, ka, du thonë, stakfirullah. Në me thënë, kujdi ka facet, ka bubrekët, shpohen, nëse beson se ai Allah nuk pret pi ati farze, obligime, pa i nuk e ka përmend Allahun gjelle gjelaluhu, tamo? Subhanallah, stakfirullah. E qka është qëllimi ku ta përmendish Zotin tëndë? Pse tha Rab Beke? Thot rab se është më afër shpertit muslimanit. Rab do thot gjemat ai që të bën terbije. Tamam, kema rabbejani sagira. Allahu na mëson në Kur'an si të lutemi për prindet. Orhamhuma, o Zot, më shiroj prindet e mi, kema rabbejani sagira, ashtu si më bënën terbije, rabbejani. Rab do me thënë terbije, se ka disa manaj atash, nuk i tha e Zot nanës e në babës. Tamam, amat kanë bo terbije ato, të kanë rritë. Kanë zhvillu, kanë mësu të folisht, kanë mësu namaz, kanë mësu të shkysh në gjami. Ja, rabi, kitë prindet bëni këshu. Amin. E tash e përment atë matë afer, atë rabin tëndë, në bëni terbije, zoti. Në prunja 2-3 mundje, e kuptum se ne jemi shumë të gjorë, ne pas kemi nevoj për një qetrin, për një doktor, për një hoq, për një kojshi, të ta bere një sup, apo? Ose,
Rab, Allahu Teala të bën terbije, të udhëzon një herë, të jep shumë djenja të mira brenda në Islam, sabahi nuk t'ik në xhami, 5 kilometra hecish derisa shkosh në xhami, mapa, ai pak ta sprovoj këtë robin tem ta bëj terbije, apo, t'ja marat kënaqësi nga zemra, t'ja qes dhe një gjest palidhje dhe një haxhi unë në xhami, apo dhe një gjest të kesh të hoxhës, ta shofim ki, a e ka pas me të vërtet për mua ardhje në xhami, apo se në ka prit një behane, e në talan e xhamin. E në tash të bon terbija, apo, ti lishon një 2 idiota, ti lishon një 3 idiota, 4 idiota, idiota të vlën xhemat nuk e në fund, vërtet xhemat, xahilejki ma i ma thonë, falën shprejhje që e thonë në për xhamia, xahilejki ma i ma thonë në për xhamia, unë vallahi billahi tallahi, se kom pa një LGBT të arefe një fmi, se do në të vjetë bot LGBT. Ama kom pa pleç që i kam përzan fmi që vinë xhami. Unë që këtë gjahilek të ato që se kom pa, e kom pa në gjami. Për qatë me i mas fjallet që i thoma, po, hoxha kësë dis me dhe një plak, nuk, motis nga ka ndodhë në një fesat që i qyrë, në një shalla asë njerë nuk ndodhë, ama, a keni pa dhe kush, apo? Në një shoqat, këshu, lëvizje artistiko-kulturore, pse ka artë një fmi, ta përjashtojnë pjati. U e di, veç në gjami kjo ndodhë. E në veç të ne, muslimant ndodhën kjo. Tamam, ti dhe jesh i udhëzuar nga anë Allahut, ma pa ndë të sprovoje Allahu, dhe të bëje terbije, ta shofim ki, a dhe jetë halis derim fund të i sinqert qashtu, apo një zërlek pak, një ngushtim pak, apo me rësk, apo me njerës, me njerë të hiqet mbas. Mirë, që e do thotë rap, në bon terbije. Ma pa Allahu Teala qka tha, ta dar ruan, ti lute shumë, apo njerë e përmendish Allahun, a i dhikër të bie në zemër, ma pa zemëra me ato ndjenjat, me atë mal të math që e ke për ty në gjennet, takosh me pejgamberin al-Islam, apo atë dashni që e ke ndaj Allahu Xhelle Xhelalu, ta përvlon zemrën, e ne fillojsh pak të lutesh ma shumë, ja Rabbi, që këtë e kërkoj pitije, që këtë e kërkoj pitije, dhe njerë vjen ashtu dhe një derexhe, xhemat nuk i kërkohet kur gjo muslimanit pi Allahit, dvejnë baret kërkojsh pi Allahit, diçka, kitë ti ka dhanë, iman të ka dhanë, e në veç e përmendish Allahum, ja Rabbi, ja Rabbi, ja Rabbi, ja Rabbi, që atë donë Allahut ala shumë. Tamam, sigurisht që dhe kërkojmë ne pi Allahut, mirë pa, dhe njerë duhet edhe veç shumë, ta përmendish Allahum, si me vajtu, si me qajt, apo. Ue khife, dhe me frikë, do me thanë, tu e përmend Allahun, të kesh pak diçka në frikë, nga çka thonë dietarët Fakhrudin Errazi thot, e para, dhe kesh frikë mos vallë sot, ndoshta soni ke bo farzet si duhet. Drekën e falem vakët, a, e lash për punë. Le, stakfirullah. Frigu tash, e ne përmende Allah, unë e ne frigu. E dyta, khauful khatime, dhe frigesh në frimën e fundit, a dhe shpëtojsh me iman. E ne kjo xhemat, sa ma shumë që e përmendish Allah, unë, qaq ma shumë të kujtohet, si do vdes në fundë. Dhe evlia atë matë mdhe e kam pas që këtë frikë matë madhe. Neve pëse shemi evlia, se shumë pak e përmendim Allahun edhe në kujtojt Allahu, jetojmë si kur e kemi garant frimën e fundit, apo kurse nuk dhe vija asë njerë e frimën e fundit. Ajo mund tjetë shumë afer. Shumë afer mund tjetë gjema. E treta, frika e tret nga qka duhet tjetë, si dja paguj Allahu gjitha këto të mira që mi ka dhanë, këtë vakët të fitneve, ku njerës shumë matë menqëm se unë, kanë arrit, kanë bëz bulime, atë, këtë, maqina, e ne, një namaz nuk e ka falë, stakfirullah, ka ledhu 6.000 libra, e, 6 her abdes nuk ka marrë njetë, ama edhe jo vetëm abdes marrish libra mo ledhësh, se ma pe i përzash fmit për gjamia, ne ka të dianët e kina problemin, apo, bëhet intelektual, islamofob, bëhet musliman, si temi, ilmofob, kunder ilmit, kunder dijes, apo, ose, për fëmijë që dhe përrejnë, fëmijofob, apo, e ka pik dobet fëmija që kele në gjami. Tamam, edhe kjo nuk duhet. Duhet me pas frik, aja jap hakun këti dhikrit apo këti një ibadeteve që i bëj për Allahun Gjelle Gjelaluhu. Pastaj që ka thot Allahu Teala, do me thonë, përmende Allahun në brendin tënde, tu qajt pak, tu vajtu, tu friksu, e ne, e katër të ishte tash, u edu në lëgjehri minë lëkaull, pa e ngrejt zanin, sepse dhikri më i mirësh, aj që bëhet brenda në shpirtin tantë, se kjo mund edhe
të të hynë syefaqësit, prej të mshofe ki qetri, aj qetri. E kam përmend këtë edhe me një mezhlis. Qa që thash, nivelli jonë shumë i ullët me dije, me ilëm, e ne për mu, qka s'kajnë folë, hu baba hu, tash përmend që kom bo mu hu baba hu, apo, e ne sëm pengon, ma, jom su. Qetër, dervisht, sufist, këcen, valzon, që ta të regoj unë e kush jam? Unë jam, me thebi, hanefi, tamam. Si pas neve është bidat të bëjsh dhikër me za. Si pas neve është bidat, si pas neve me thebi të hanefi. Si pas neve është bidat të valzojsh gjatë dhikrit. Tamam. Ha, po ka, bëjnë, zbëjnë, po qka ti bëj be vla, tash andorën tem, a unë jam myfti. Mu më akuzon, pse bëjnë këto? Dervishët, ku e di unë e qka dunë ne bëjnë dervishët, apo? Shumicat janë të devjum, ama dëkush e ka rujt këtë vit, ama? Hiq mos e kini gajle për qatë, me karar, shife be kjo qka flet në ders, atë vlerësoje, mos hynë ti ma thellë se nuk është puna e jonë që di bëjmë këto klasifikime se kush qka është. Qka do isha të thonë? Ha, dhikri me zatë ullur, sa të njësh vetëm ti vetën tande, është ma mirë, ma se vapë, si pas neve dhe njere për sërisë, si pas neve me sebit hanefi, dhikri me zatë naltë është bidat, ne si i bëjmë dhikret, bas namazit, apo i marim të spajt, subhanallah, subhanallah, me viti i thujmë, apo, tamam, e ne vetë shpi kur dë dusht bësh dhikret, ne marish të spajt, të se gjadja, vetë me zatë të ullet, mos të njojë dhe kushi. A këto që bëjnë me zatë naltë, si shtash, se cali dhe jape logari për veti, ama mu, mu më përzini me ato. Mu më përzini, da, mu ju mos më përzini, po ato që hala, si janë andi kënë, ki kusho, kërë. Imam nevevi, apo, që? Mirë. Uela te kum minel gafilin, me këte përfundojmë ajetin, mos u bën nga gafilat, gafil do thot një njeri që e haron zotin e ti, nuk e përmend dhe jetoni pa kujdesshëm. E tash këtu ka, një mesaj të fort, thot Fakhrudin Errazi. Thot, duhet ta dish se, mes shpirtit e në trupit, ka një lidhje shumë të çuditshme, mes trupit e në shpirtit. Sepse, çdo gjurmë, çdo ether, çdo gjë që paraqitet te shpirti, ma pas bret edhe te trupi. Dhe çdo gjendje që e prek trupin, ajo ndikon, rezulton e në te shpirti. Thot, a nuk e shofish një njeri, kur imaginon diçka të tharët, fillon, apo, një lagështi ka gjua, para menonin tash limonin, apo, tu e shtrajt dhe kush limonin, apo, menjer, të lagen që këtu pak, ato gjëndrat pështymore, fillojnë, të aktivizohen, apo, kur e para mendon një gjendje shumë të keqe, nervozohet, shif, imaginon, ajo ndikon e në tetraupi, ti aktivizon gjendrat e pështymës, ose, imaginon, e ne, i skuqen veshët, apo, mu këtu më skuqen se në zefët bot, ama dënjer, nervozoesh, e ne, hyp shtypja, pek shtypja, nervozoesh, apo, ndron temperatura, këtu e në kitë qështje të trupit, dhe bie nga takati, thot, trupi vet, bie nga takati, apo, psikologët, pse thujnë me ndo pozitiv, ku e di qka ande, këndi, e krejt këto janë do gjendje që nga shpirti bjen mapa të trupi. Edhe neve në ndotha, po gjemat, ka marrë mali shumë, ke qenë gurbet, hala ndoshta jenë gurbet, se ke pa e vlatin tanë 5 muj, ajo të parafiturohet që këtu, e në dritë vëjnë një bustjeshje, gjali, apo vajza, apo të kujtohet kër të krefte ka këmisha, e zbe luj, ti e zgjode dinjan, shkove të punësht, marish pare. Halal është, ama, fëminia ati gjallit ose asaj vajzës e njerë nuk dhe kthehet. Që aty, talebe i kom pas, ta shikon, kanë 19-20, janë rritë. E ne më thanë njani, s'ja bëj halal babës te mas njerë. Gjallë e ka ala babë. Pse be thash lërë? Jo, bëjë. Tha unë e njerë nuk dikem 7 vjetë, nuk dikem 8 vjetë, njëm 15-16 vjetë, apo, kur ka nevoj njeri për një print, ta dje se ka një babë në basë, apo. Sot unë e urita si jetim, si a boj halal as njerë. Ma pa, jo, gjdo prindja e ka boj dhe një gabim qeter, a gjeva martu me një grua qeter e në mos ka arti shkën, dhe këto iq nuk i ka për fila, po. Për qatë duhet me pas shumë kujdes, gjemat, hoxën kur e pysish, se nuk e pyt mu askush hoxën,
mund shkojnë gurbet, au halal shkojnë gurbet, hoxha nuk i analizon veç këto. E shkumja, e punumja në ardhnja. Hoxhës ja merë mendja se te kje nefs, kje shejtan. Jemi të dobët, ma pa një burë, vet pa grua, ku niset be gjemat? Hoxha dush na asimiloj shkit neve, ma mirë o vla sa të hyshën zina atje, mere në shoqen agje. S'kom qka të të bëmë, së në thonë bon zina agje, apo? Këto në realitet e gjemat duhet me u folë. Cili burë mund të rije 6 muaj pa grua? 90% e situatave devjojnë vlezrit ton, gabojnë vlezrit ton, i gjenë një dy qista që ataj para asaj gjamis a gjenë gurbet, i bëjnë dëshmitar, lidhin një një qaha gje, me dy veta dëshmitar, abe po tash parimish, po ama, atë ta boje kabul Allah i ta shofimat, atë ta boje halal a i gjalin shpi, a jo vajzan shpi që të prit të ty, ta ma, e duhet ma thel me i mendu këto pun, më thanë të ka marë mali, e imaginojsh ata po çështje e shpirtit to, të kujtohet e ne t'lind një gëzim, mu që kjo më dodhën për her me hoxën tem. Për her më dodhën me hoxën tem, një rast, një moment më kujtohet, valla i bila një qëtësi në zemë. E ne juve, mundoni ato nëse ka shku dhe kush në umre, ato emocionet apo her pas here, rikujtojnja, rikujtojni, valla i du ndryshojbe, lene asni doktor ndoshta së në tepë këtë sugjerim, abe dhe t'hiqen e në ato smundje ndoshta dhe t'hiqen. Apo ki stres, kjo gajle, me ndo gjera pozitive. Mirë. Ndërsa, anën qeter, raportit tash i trupit me shpitin, thot Fakhruddin Errazi, thot një njeri, kur bën vazhdimisht një pun me trup, njëher i ven vështir në shpirt. Apo, njëher, dyher, uzgjum, sabah, namazi, në erë vështir, pak, ma pa mësoesh. Ditën e parë kur erdhe këtu në derë, sa, be, ku marrish i thush shoqen, be, ku më dëmë që më be, se unë zdi, o, më vajnë bare t'hi unë këta më mesin e gjithin e njerëzve, kur dëvajnë mërë, këtu ka du një shtosa, po që para më basë, kur një që ka du shtosa, dëvajnë mërë, a, që 2-3 herë, kur i bësh këto, mësohet mapa e në shpiti, po në njerë trupin të mësojsh, apo e në punë fizike, apo, qëllojsh njerin si e mbabe gjithë këtë thes, po e për ditë e mbabe, për qatë, është mësu mua e në trupi, e në shpirti ati e duron. E tash, pasi e dish këtë raport të trupit me shpirtin, thot, kur njeri e përdor gjuhën për dhikër, sa ta ngjoje vitin e vetë, shpirti i aktivizohet, do me thanë, imaginata i aktivizohet, e paramendon vetën në pranitë Allahut. Që e thashtu është realitet. Majtë po, kur jema i koncentrum, ajo ndikon. Kjo, thot, jashton nurin në shpirt. Ma pa, aj nur i shpirtit reflekton në gjuhën e ti, nga gjuha prap në imaginatën e ti, e që këshu bëhet një zinxhir plot nure. Pra ndaj, atë krugin e parë, gjuhë, në sefte imaginat, gjuhë, në qka thamë, shpirt, apo? Përmendet Allahu Gjelle Gjelalu. Herën e parë, paramendoni si një ujë, këshu jalishësh një gotës për lyme, apo? Shak herën e parë, e pastruj sa e pastruj, kam betë dë një bërlok, e një njerë, la ilahi illallah, e pastrojnë njëse qeter. La ilahi illallah, se cilin her, bëhet një kruk me nur këshu, njën sa më në fund, a i shpirt në betet i pastër, dhe që këto janë ato evliat, e shend me shpirt në atë mdhaja, që bojnë sebep, e ne bojnë nur, për udhëzimin e qindra mija të rinive, e ne muslimanve, të uzojnë në rrugën e pejgamberit a.s. Një hoxhë efendi, pa e pastru shpertin e vetë, nuk ndikon be gjemat ajo fjallë. Varsisht asa e ka pastru. 100% me e pastru, ma bohesh evlia. Gjdo fjale jo t'ja dëndikoje. Ama, neve jemi shumë larkë aty në dereqeve, ama të mundomi pak, dush gjallit të të njoje, dush shoqja të njoje, vet njerë shpertin të në pastruje me që këtë dhikër, thonë imaginata, shperti e në gjuha. Që këto tre elemente, bëni me dhikër, e ndë shofish, se ma pa shpirti kuro me Allahun Gjelle Gjelaluhu, një prej fajdeve, kom lezume një liber tjetër, është se shumë interesant, se në reagojsh këshu njëherë për njëherë, se të shqetsu shpirti. E tash, tu bo dhikër e shofish se gjalli jo tu prek diçka në shpi. Mule, nuk dhe reagojsh ashtu, apo, me qetësi dhe reagojsh. Ka dal gjalli babës dhe thujsh, e ne dëmbese një autoritet në shpertin e gjalli tantë për tyë. Ama neve me këtë stres në punë, stres atje, stres këtu, stres me rrymën, stres me veturën, hajde në shpi, hiq dhikër,
e në gjalli gjyna, tu lujtë atë, pak e prek i vazon, tak u zdru, ajde, ngrushta, shkelme. Në po, për një, as 30 cm që është dertha i sokja i langin të pik, hanë qytek fmit, apo pse, nuk e ka pastru që këtë se ka mojë, au gjyna qytek, u boni mua beti matë atë imnuk. Mos e kujtojnë ja qytekin që e keni angrë, aman se ajo ma pa vaprish atë psikologjin, apo vaprish disponimin. Kur e shofish prap del që atë i një morë, a, u skaj. Ndoshta qatë shjo, ama, ndoshta zemrat thehet për sëri, apo sa herë që të të kujtojt që atë i trak, dhem, pse? Për një kote kote sendë. Hajde. Bajt ju bo gjemat në alat e hadithet së në hynëm. Ajetet. Mirë. Një hadith ndoshtë të delizëm edhe dhe mbarojmë. Ebu Hurejra radhiallahu ta'ala anhu transmeton se pejgamberi a.s. ka thanë. Kelimetani, khafifetani ale lisan. Dy fjal janë që janë shumë letë për gjuhën për t'i përment, apo? Mirë po, thakiletani, filmizan, janë shumë tranta në peshoren që dëmaten veprat në botën qeter. Dhe habibetani ila rahman. Janë dy fjal shumë të dashura, Allahu i donë këto dy fjal t'i përmenim. Ajde gjithë bashkë ta zhema që këtë dhikër e dim kretë. Subhanallahi, webi hamdihi, subhanallahil azim. Që këto, shumë kolaj e thamë, apo, që letë ka luj ka gjuha. Për qatë be gjemat, gjuha s'ka kocë, thujmë, apo. Parës i thamë, apo, i në mësuë ne trupin të përmendim, të përdorim për gjenjat këqia, në tash në vjen shumë kolaj t'i bëjmë. Këto të shajtmet, këto ofendimet, këto fyërjet, që ishit lafesh, ti mësëm që këto fjallëve. Dvend shajsh, subhanallahi ve bihamdi, subhanallahi l'adhim, thujtë, amë. Kjo me turqishten më shumë, se turkët e nesin qajtëmën me së, apo, së e subhanallah le those. Më vend keqë për shqiptarët, që s'ka arabisht. S'ki e të një dhikër me që që mund të bësh. Tregohet në për rivajete se, Hazreti Isën e kanë pyt, a.s. Pse thot, se vapi, i vjen njerit rand, ndërsa gjunahi i vajnë le, që fiks për neve. Subhanallahi wa bihamdi thuj më let, amas na kujtohet, në atë moment nervoze në vajnë më let, vërdal të qëjmë njëri. Thot, sepse, se vapi, e ka një, thuj e emnin, murë, si thujnë, hidhur. Po, se vapi është i hidhur për kë? Për nefsin brenda. Se në atë moment, te duhet hish se vap, ajtë ka këzdis, te duhet t'ja këthish me t'majrë, thot Allahu Gjelle Gjelalu. Ama Allahu për sprof, aty e ka shti një shije të hidhur, duhet t'a shkelish vetën aty, t'ja këthish me të mirë. Ndërsa, we gabet halawetua dhe ambëlsiren, e ka të mqeft për botën qeter. Pra ndaj e keni thot shumë vështirë, në ato momente nervoze, t'ju kujtojt dhe një fjale mirë. Apo, ta bëjmë beshprehi, apo, ta bëjmë shprehi, dhe kur nervozoesh, përmende një fjalë të mirë që mos e kuptoja i përbase e bon nervos. Po be hoxham, unë së në arita qëllim, unë duhet të hekat stresin, e po qajo është, apo, vështiro të mbajsh atë stres, moja thesh zemrën dhe kuj qeter. Dhe thot Hazreti Isa, ajo vështirsia dhe kjo shia e hidhur për të mbajt vetën, në këtë rast sevapi, mos ju shtyje që ta leni komplet këtë sevap. Sepse, në botën qeter, në peshoren që dëmaten veprat, ajo dë peshoje shumë. Apo, në atë moment, si në ka arë rand neve, në atë moment në kujtojë se unë nuk duhet të ofendoj tash gruen teme. Unë nuk duhet të shaj gjalin tem, a vjen rand në atë moment, si dhe ndalish vetën. 120 kem arë hofë, më vend tash duhet rushtën të ndalish. Shumë vështirës, apo. E hajde tash, bone këtë të të kujtojë se në peshoren për mbotën qeter vëndove një vepër vërtet me peshë shumë të madhe. Ndërsa, gjunahet, Allahu Teala për sprov në e ka shtin këtë gjuna, në këtë dynja, gjunafet me një shije të ambël dhe ja kam të shef atë hidhurën në botën qeter, apo, një gjuna në botën qeter o shumë hidhur. Minimum, ndoshta dhe pish dhe një qelp dhe një gjak në botën qeter. Për një lav goje, kush e di qëfar në dëshkime është dhe marish në botën qeter. E prandaj thot e keni shumë, kolaj juve të bëjni gjuna. Mirë po, ki kolaj lëk,
Domnul se uvien leta bëjni, as njerë mos ju shtyje t'i veprojni këto, se në botën qeter këto dhjen shumë të leta. Do me thanë, kur dhe matet peshorja, emma men hafet me wazinu, fe umuhu hauje. Sa i përket ati që këtë peshorja ka shumë të letë, se s'ka lanë as një vepër, fe umuhu hauje, vendi që e pret është një gjendem përvëllues. Mirë, me këtë hadith mund ta mbarojmë xhamat se u bë gjatë një orë. Faleminderit shumë që vini. Në fund ta them edhe një lajmërim se të diellën fillon teravia e parë, syfyri i parë, hanën dita e parë e Ramazanit do agjërojmë inshallah. Gjatë Ramazanit këto derse i ndalim dhe bëjmë një pauzë, pauzë për këto derse apo në xhamin brenda të shtunën dhe të diellën në iqindi, të hanën të martën dhe të mërkurën në jatësi ku s'vjen kërkush. Apo, ma mirë të mblidhemi në ndonjë kafe, ndoshta në bajmë, dersa ma ashtu tash, pa qëtër e kemi në gjamit i në bajmë, do me thanë shtu në djelë në iqindi jemi, të hanë të martë mërkur jemi në gjami para namazit të jatësis edhe teravisë. Mundë si shtë vini, ma se va po njeri të amgjale gjamin e vete se këtu janë si ditë të shenjë ta Ramazan. Mirë po, jeni mësu këtë stil, ta ngjyni këtë njeri në ders, mirë dhe ishte edhe për mu di shkënaci të shof edhe gjatë Ramazanit aty, një një muj, kitë ders, dhe bëjmë një paus, inshallah ta shofim ma qka nga pret, si t'jemi gjallë e shëndosh, në basë Ramazanit, në basë Bajramit, edhe nëse nuk ndodhë diçka qeter, nuk e di, mund dalim pengesa, si pas, inshallah me lene Allahut, shpresojmë se në mbas bajramit di vazhdojmë këto derse. Bëjni dua mos ndërpritet diçka. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Allahumma salli ala sayyidina. Auzu billahi minash